Ndodhet dhe tregu i fruta perimeve ku është parë më parë. Nga verifikimet rezultoi se i riu ndodhej po në atë zonë prej disa ditësh dhe fatkeqësisht endej rrugëve si endacak. Fation, Kush ke lëkëm Qa bën këtu në Tiranë? Po qa ke humbur? Do vish të çojmë në shtëpi. Do kish vet. Po sa ditë ke? Ka 4-5 ditë. Pse ke ardhur? Ve, ve, ve. Jo, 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 jo. E, Po na e din. Di nëna që jep punë. jo, jo. E di, e di, e di. Ajo është bërë merak për të dhënë e E nuk e nuk e di. nuk e di. Mbase u bë merak. Jo, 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 jo. Ku fletë këtu kur? Ja, ja, E po vinë, more po vinë, po vinë djemë të na përisë, po vinë, Ke ftohtë kështu. Jo, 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 jo. kush Pas mohimit të Fationit për të rikthyer në shtëpi, stafi kërkon ndihmën e uniformave blu.